Stafi i administratës në komunën e Mitrovicës së Veriut e kreju ndërimin. Orari zyrtari punës përfundoj dhe për kryetarin Erden Atic i cili nuk e lëzyrën. Ky po vepron njëjtë si një homologe bashkëpartijak më në veri të vendit që ungujua në komunë tashën një mdhjedit. Nuk është vetëm lullzim hetemi i Leposavicit që po qëndronin byllur brenda objektit komunal atje. As krytari i Mitrovicës së Verjut Erden Atish nuk po e leshon perimetrin e objektit komunal, gjërsa po e kalon edhe natën brenda zyrave të kësa ndërtese. Klan Kosova ka konfirmuar nga disa burime këtë informacion të kësa ngujimi i Atish në komun nuk është bërë publik gjatë kësa i periudhe nga qeveria apo levizja vetëvendosje. Nga njëra dhe tjetra i than klanit që për këtë qështje të flasin me vetë kryetarin, i cili nuk pranoj të flas kur pa për pak sekonda në oborë. As policia s'ka këthyër përgjigje nëse karantinimi i ati është masë sigurie apo veprim vullnetari ti. A me gjitha të i ofrojt mbrojtje 24 orëshe nga forcat e rendit. Hapsira rrëth objektit komunal në lagjën e bëshnjakve është kryesisht e qedë dhe pa protesta, si që pëngja në tri qytetet tjera verjore. Kryetari i Leposavicit, Lulzim Hetemi, gjendet në tjetër situat, pasi rreth vendit të tij të punës ka forca të shtuara të Kforit, por edhe protesta të përditshme të serbëve, të cilët po kërkojnë që ai ta lirojë ndërtesën. Ani se ingujuar për shumë ditë, njëjti kishte deklaruar për media që është mirë dhe se po ushqehet si në hotel. Veprimin e tij e kishte lëvduar kryeministri Albin Kurti, i cili ia dha epitetin e qendresës shembullore izolimit të Hetemit. Si do qoftë, kjo edhe mund të jetë mërzitur paksa për shka këtu mungesës së komunikimit fizik me të tjerët, gjithë që nuk është rast edhe me atiqin. Kryetari të Mitrovicës së Veriut i vinë në zyrë shpesh mësafirë të ndryshëm përfshirë kolegë nga partia dhe institucionet e shtetit.